Ore, nuk ke nevojë të betohesh, ideja është për publikun As që kam dhe fol ta një herë kuptojnë, me sepse ty për nuk këtë dua- gjëra. Nuk dua që njerëzit të Jo, mendojnë jo, gjëra jo, që s'ka nuk janë. lidhje fare. Një sekond. Unë pa do ta filloj nga fillimi apo do të nxjerr vetëm ato tuaj ti, sepse me ty jam këtu. O vlla, ti nxjerr ku është përmendur emri im dhe kush e ka përmendur emrin tim. Shikoje. Po. Po të shikoj që ta besoj njerëzit, no. Një sekond. Ku shohun këtu atjere? Shikoje, shikoje, shikoje ta besoj njerëzit që është sa është ky. O vlla, nuk shohun kaq larg re. Ora, për çfarë ti bëj unë, ja, e shikon tash. Prit. O vlla, vetëm për mua është ajo? Jo, jo, s'është për ty, se s'është gazetë. Shikoni çik. Me numër me të gjitha, okay? Ne mos nxjerr numra. Po, jo, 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 nxjerru, prit ta gjej tash Ku është drejta jote? Po. Ta nxjerr vlla jot mesazhin tash, një sekond. Eh, ku është tash këtu? Këtu. Opa. Një sekond. Mm. Bravo, ja ku je. Mirë, profesor. Lexoje mirë. Ore, nuk lexoj dot unë, po lexoje ti. Ah, dhe ish kam shkruajtur unë këti. Ah, dhe kam mbaruar, domethënë do po bëja një program unë për të këto, domethënë me bë faqe blog. Ke parasysh ju siç ishit ju vipat. E kupton? Unë e kam kështu për mua bet, se ta bëjmë diskutim. Po. Unë adresën time e kam me pasaport, është e vetmja adresë që kam pasur që nga fillimi. Po. Dhe nuk kam dashur vetë që ta verifikoj me tik blu, po po të dua e verifikoj edhe me tik blu sepse nuk më bllokohet, është me pasaport dhe unë Nëse pak rëndësi. I kam çdo gjë me unë. I shkruaj ti se s'do ta marr edhe shumë me profesor se më bllokon ku nxjerr këto WhatsApp. Ah, okay, okay, ha, në rregull. Jo, ta marr vetëm një çik kështu. Shif, i shkruaj unë këtu. Po. E shikon, a është a është me WhatsApp? Sa është me video? Po. E i shkruaj unë. Ë, domethënë prit ta kthej pak më para që i fillimi. Unë i them gjërat ashtu siç janë. Na, ah. Shikoj çfarë shkruaj. Ta thash tash do po bëj një program që t'i mbyll TikTokut të gjithëve shumë shpejt. Vetëm programi report TikTok dhe për mbaruar si faqe rrin hapur, faqe dhe mbyll çdo do postoj osam se na kanë çar trapin to legena kanë thënë una. Pa Po. për me emra. Po, E parasysh po, ti? po. Ky shkruan për besët. Ja ku i ke. Ha. Për besë, nëse ma rregullon profesori ta di shumë për nder. Një. Qa date është kjo? Kjo është, nuk ka datu, është ora 10 e 3. Ore, Është po qa atëherë ku date, jam ore? shajt unë me ty që të kam shajt që pse hyje me kaprollin. Kujtohet? Ore, a ke datë? Po nuk na nxjerr me datë këtu capi, o vlla, nxjerr vetëm orën. Nuk më nxjerr datën mu këtu, shife, se është video. Ja, shikoje tjetër, dalë tjetra. Nuk ka datë këtu. Okej. Tu nxjerr vetëm orën, 10 e 3 minuta. 10 e Tani, 2 e kam ky- çu una. 25 korrik 2025. Jo, 2025-ën është. Për çan. Në korrik. Po po, atëherë por ku jemi zënë bashkë burr. O, ka qenë koha që kam pasur Që hyje me kaprollin ti që të bëje lojën, kujtohet? Jo, jo, në korrik ka qenë një gjë tjetër. Prit një sekond tjetër. Kemi pasur një tjetër debat Ke pas me një debat me këtë fillim ti. Po, po, ushqente ca qen ai edhe i kam thënë mos Bravo, ushqej si, si qen. puna, si puna, si puna, si puna ime, se dhe unë qenë e qyte vetëm, se që unë e pranoj. Shive tash. Ke ti pak me pas ke kuptuar, pa i ka ca të tjerë që lejnë akoma dhe Ku se kapa kuptojnë. me ty unë, a? Ku kapa me Aha. jo, më jam i drejtë, o vlla. O, po ti Në them, rregull. jam i penduar juj unë tash. Ku kapa Po. me ty vlla jot, që të shajt atë rash në qafë, shish si them, Rosam. E pesi, gjoj, gjoj, çik, gjoj këtu me vëmendje. Po, po, Edhe po, i shkruaj gjoj, unë. fal, më dha telefoni. Thot, po, po, a po më vjen dritare, thot mu kjo, thot, se jemi dritaret. Po, Edhe më thot, os, i tham unë Osam, e pesi ngeli e profesori, kujton ai se i ham në brekta. Kjo parasysh ti? Kush e, ai si, si ishin ishte kjo, gjithashtu. si ishte kjo? I them unë, ku u zum Po. bashkë neve. Edhe i thash, e pesi Po. Osam, e pesi ngeli ai si legend, i them unë profesori. Kujton ai se i ham barne. Si që thot ky? Lyp ai, qia rop, e thot, ai thot. Them unë kush e? Ja ku i ke profja poshtë. E, Po. Kjo është për ty. Kurse tjerë ku të vinte janë nxjerr gjithë. Kjo është për ty. Ore, kjo mos ka qenë hapa një GoFund unë që kërkova 1 bilion dollar, ore. Fiks. Unë të kërkoj Bre, kam ndjesë, hap një GoFund, unë që të sqarohemi. unë të kërkoj ndjesë edhe një herë, publikisht të kam rënë qafë shok. Kaq. S'di Ure më që më shumë. kerem, qaf, kerem. Kam rënë, Tani. vlla. Kam rënë qafë, vlla, unë po ta pranoj. Ure çuna, hapa një GoFund unë, që ta kuptoni ju, për 1 bilion pound. E kam hapur në atë kohën kur e hapi Kozaku që donte të blinte Lamborghini. Ishte kunj për Kozakun për shaka. Po. Dhe e hapa për 1 bilion pound. Tani, nuk quhet lypje për 1 bilion pound, ore. 1 bilion pound quhet strategji. Po, Unë po, doja po, të po, bësha po. bilioner. Po, Tani, po. ore, po këto diskutime me Semin kur kanë qenë këtu e një vit para. Kjo ka qenë ku ti, ka qenë atëherë ku ke hap GoFundin si shtu ti, që keni pas i përplasje ju, ma men që u fuse me babalen ti? Ore, unë me thënë të drejtën, unë kam pasur përplasje me Semin sepse e kam Jo mos po tallet ky pse po tallet se ju e merrni si profesori po tallet, nuk po Jo, tallet ore, jo, profesori. profesori thot gjërat me shakare, vlla, se nuk do t'i thoj shumë seriozisht. Se po tallet tash unë po i them të vërtetën, tash i bëj ç'doj ky o shoku, s'kam më një këti. Unë me Semin kam pasur një përplasje, edhe përplasja ka qenë për arsye, unë do ta them, më thon, vjen mirë, vjen keq. Jo, Po flas thuaj, çfarë o, mendoj. shok, mos o, vlla, unë jam borxhli, Ah. o mret. Unë me Semin jam Po, po. përplasur vetëm për një gjë. Po. Sepse Semi ka ushqyer qen që nuk Qen, si duhet puna i ushqen. ime. Po e vlla pranoj unë. o, Tani, në shok. momentin po, që e, po unë ky i po dola ushqente, qen, po i do, unë i dola qen që i shpëtova nga hallka. Dakor, ajo është pjesë tjetër, ajo është gjësia jote. Tani, në Ta bëni momentin duan, që ky e. po ushqente lloje e lloj njeriu, unë i thash, e mora në telefon në privat. Edhe i thash, o Sem, ma je mirë, mirë. Qa kem, tha, o prof? I thash, a di si është puna, re? Po, po na ushqen, thash, ca njerëz që do na kafshojnë. Po, fiks. Prandaj thash, po deshe këta Kam qenë qenë, mos i kam qenë ushqen të zotri, lajë unë atëherë. Të sepse lajë, do na hanë ne të parët. Po, Shpun ke ti, tha, unë kam lekët e mia, tha, dhe nuk janë ashtu si thua ti. Fiks. Tani, problemi më mbrapa ka qëndruar këtu që unë jam mërzitur prap me atë, sepse një pjesë janë vetë ofruar ati. Unë nuk e di si ka qenë me ty. Pastaj, ku je mërziti me to, ta tregoj unë ty, ata ta tregoj unë ty. Po. Po i them gjërat taman unë vëlla. Tash ku Po. e pa që më siç ka u shqy to qet, unë ishe qenë i butë, unë luje vetëm bishti. Të përshtytje bëje rrije kështu vëlla. I butë. Edhe ky e pa se qa boja unë. E kupton ti? E pa se qa boja unë dhe tha, ma ke qik parasysh profesori, tha, dhe më ka pru 5.000 euro, e 5.000 euro mi ka sjell fillim fare ku e kam sha, që i kam sha belën, unë s'ke pas lidhje ti me këta. Më ka Le, pru po deshe emra njerëzish të tjerë. Nëse unë jo, më unë flas vërtetën më. Se unë Po s'po i mirë, flas, dakor, nuk kam po, punë me nuk jo, dua nuk kam emra punë me njerëzit, se s'më intereson kjo pjesë fare më. Edhe mi ka pru 5.000 euro fillim fare më ky. Kurse 10.000 euroshin, më ka sjell ku është zanë me Sokol Tatiçën. Që ti dole kundra Sokolit pastaj. Që dole kundër Sokolit. u. Unë Sokolit Pas ka ka- marrë telefonin, i tham drejtën, vëlla, sikur me thon ty je gabim. Po Edhe mirë, mi një ka sjell sekond 10.000 tani. euro. Një sekond. Për ty, për Sokolin ka dhënë 10, kurse për mua ka dhënë 5? Jo, po ty nuk ka dhënë lek, o vëlla. Po që mi ka Pse dhënë 15.000 euro, mi ka dhënë që t'ju shaj juve. Jo se më ka dhënë 10.000 euro për të sha ty, e kupton? Me një fjalë ti mua më ke sharë falas. O vlla, unë të shava falas ty, o vlla. Jo falas, nuk i bi falas. I bi ishe i Një sekond. paguar, unë, jo falas. O ishe paguar, i kisha thesë ato leke, të kupton ti apo se kupton? A e kupton? Një sekond, po. Tha mu ky tha, di marrësh marrë këto ti tha? Të shpora tash i marru marrë. Tha mu tha gjithë i kam ble shtëpi tha unë. Ty tha, ti e meritoni shtëpinë tha mu ky. Prit pra. Faktikisht, O. këtë gabim e ka bërë ai, Po, sepse prit, prit, u ka prit, bërë a do shumë të njerëzve mbaroj? shtëpi. Ku më rreti me 15.000 euro mu ky, ku më tha shtëpinë, unë e menoja vetën në profesor djali si kur rrijem në pishin, kam për mi kam, edhe me puro. E kupton ti? Edhe i herë, 2, 3, 4, 5, 6, edhe i qej mesazh, i kam të gjitha o vlla. Si ku me më premtu ti mu. Edhe i them, o profesor, a më premtove i Qa të gjasë? premtoj këtu në një sekondë, vëlla. Ah. Ka premtuar vilën. Shpi, jo vilë, vlla. Shpi, Një sekond, një sekond. Shpi, o vlla, shpi. Po, po, jam i pabes. Po, po, jam i pabes, po jam i drejt. Okej. A, do të mesazhe në privat tash. Po tani filluan njerëzit o vlla. Po Nesër. po dërgojnë tani. Po nesër bën çfarë do unë, por se njerëzit di unë. Edhe Tani ty të premtoj shtëpi ky që të na shash po, ne. Edhe i shkruaj unë, bravo. I shkruaj unë ti para dy muaj e gjys, kështu ka qenë. Ma mend ku i nxorra ca unë që the ti o klon, që të shkrujta, që i the nxirre kokën klon, tregoj, qa mama, kujtohet? Po të thashë vlla se tani ore tani ore klon. Ti themi gjërat ashtu si janë, më dë, më dëgjoj se më thomu ky profesor. Më dëgjoj, më dëgjoj një sekond. Unë kam pasur një diskutim me Semin para 2-3 muajsh në privat, sepse më mori Rezarti. Po. Se unë e kisha akuzuar Semin gjithmonë që O vlla, diçka nuk shkon. Si ka mundësi që më shajnë njerëzit kur unë gricem me ty? Fiks. Dhe i bie në vesh Rezartit. Muhabeti më merr Rezarti në telefon dhe më thot. Po. Unë nuk të kam sharë, thot se më ka paguar Semi. Unë të kam sharë, thot, se mbase haja ndonjë thelë mish nga Semi, thot se kocka po han të terë. I thashë po mirë, ti më shave mua me idenë që të hidhte mish ky, Po, më thot mua, kisha halle familjare, thot, më dujshin lek, e thash të bija në sy, thot, se s'kisha ça bëja. Po, ma fal, më thot mua, ma fal. Po, s'ma fal, mos ma fal. E kam bërë diskutim në privat. Po, Tani i kërkoj ndjesë që po e përdor kështu, shablon këto Po pra, qena fiks, po pra, mish, edhe po atëherë thjesht ku- e them që ta kuptojnë njerëzit Po, se unë atëherë që gjithmonë ti nuk kam qenë atëherë dakord që dole që ky ti- ushqen çdo lloj qeni. Atëherë që dole ti, që dole Po? ti dhe që të shkrujta unë ty që ishe i revoltum, ti ishe me drejt i revoltum. Ore, unë Që kam the, qenë me o, drejt klon. me sot të gjen fillimën. e. Prit pra, që i the o klon, nxirre ça ma ma. Të Kujtohet? S'ma merrte mendja që mund të jetë Semi dhe i bën këto gjëra, me thënë Prit drejtë. pra, po prit edhe ta tregoj unë. Okej. Më merr telefon direkt mu ky. Se unë i nxjerr mesazhin e Gucit. E kam këtu unë. Që thot, dhe sulmojmë Gucin. Po të nxjerr unë e kam e fakt, o vlla. Si që thot për ty? Po çfarë tha ai? Ma ke parasysh profesori se kam i mi usht madh unë për kalamajt. Ta marr profesori kështu ta puthja? Po çfarë? Ma ki parasysh? Ha. Dëgjon çka ka dashur të thojë ata, di unë. Edhe marr telefonun unë. Ta Bëj follow. telefon, mori telefon mu ky. Ta më tha, dhe çfarë ke? Tash o shokat shpinë që më premtove të se mu më sha familja dhe po shaj njerëz kot tash. Do me ndohen, tha më ky. Ky, a, ty ndogji mu. Thashë, ky për talkari me mua, shok. Ti tha do mendohem. Do mendohem pra që, do, ku t'jem unë gati, e ke parasysh ti ku t'jem unë gati, do të mbante gjithmonë në hallk. E thashë, Ore se, ore, dëgjoj një sekondë, ore, që t'i themi gjërat, ti do thuash të tuat, unë do them të miat. Te, që të ka thënë do mendohem, nuk e besoj, të ka thënë o po o jo. Se këtë do, mendohem se do ka. mendohem, tha, dhe më la afat dy muj. Mas lojës i boj tashi. Boj lojë tashi kë? Po, Edhe i shkruj mesazhun. Tash o mret, ha? e? S'ka, tha. A, tash unë? Po që e s'ka, tash unë kam sha njerëzit, o shok. Tash ëh, që premtove, o shok, kam sha njerëzit, o miku. Kam hy ran njerëzve qafi, kam hy hak. Tash unë kështu e do ti? Pa unë bëhem i penduri i popullit, i kërkoj falje njerëzve. Tash unë e nxjerr fytyrën ty. Jo do të vras, jo do të kap, jo do të bëj. Do të thënë ata siç dije gjithmonë. Fiks. Ore, Jo gabim. gjë, e, që nuk është kockë e lehtë Semi në kuptimin për të përplasur, nuk është. Se ka, E ta nuk e dish. kam problem, unë që jam fut me këtë rrugë, nuk e kam problem fare, profesor. Nuk e vras me unë e kam gradu zero. E di gjithë kush jam. E di në Shqipëri. Që kam dalë nëpër televizion. A ditë që më ka, pavarësisht se mbaj maskën për qef kështu, se do ti e di se kush jam, apo jo. Po e di, e di. Bravo. Atë se Nga kanë dita që më diskutim. ka shti me armë. Ka kalu plumët Po. këtu, nuk e vras menjën për të tjerë. Se unë i vdek jam i ditë. Mos sot nesër. Ku ta ke shku Ore, të po, Dëgjoj një sekondë tani. Që unë kam pasur me Semin konflikte, kemi pasur edhe ta thash edhe arsyen pse kemi pasur konfliktin. Po. Dhe unë mund të jem Nuk dua të ul asnjë në çunat që bëjnë TikTok, qoftë edhe nga shoqëria ime, po mund të jem i vetmi që nuk kam pranuar të afrohem me Semin me raport ekonomik, duke e ditur se Semi ka një ekonomi qindra milion euro, kurse unë me brek nëpër kem kam hyj me te milioni, po i kam me brek nëpër kem unë. E kupton se 2-3 milion euro nuk është ndonjë gjë që të thosh je me lek. Dhe e vetmja gjë që unë nuk kam dashur kurrë është që të afrohem tek ai për raport dhe marrëdhënie ekonomike. I kam afruar, jemi shok, por pa raporte ekonomike, as mos më hajde në live të më gjuash, as nuk të vi të të gjuaj, ti ke punët e tua, unë kam punët e mia. Tani, Semi me mua është gricur për ato arsye që unë t'i thash edhe më parë. Po, në këtë situatë, me një fjalë, që ti ke qenë me Semin, për mendimin tim, ti ke qenë në një pozicion ose ke vendosur veten në një pozicion shumë të gabuar. Shumë të gabuar me kam. Se unë me atë, mbas këtij live unë me atë, ta them këtu dhe ja them edhe atij, unë lë një takim me atë, hapur, edhe takohemi dhe sqarohemi. Por, problemi qëndron këtu. Ka thonë edhe kështu, të harrova në telefon, po ky ka shpëtu, sepse nuk ka përmen vetëm ty telefon. Ka përmen shumë ai. Ja thashë pak më parë se ti. Do ta kap, tha unë, tha. Do ta kap Skoci, ku je ti? Jam në Island. Island, fal. Atje në Island, tha, do ta kap, tha unë. Da shikosh ti, tha, tha. Telefon. Ku e shife Semin, u Semi rrinte në live me ty. Thash, oj, që, oj, që bën ky, thash, vlla? Ore, gjë një sekond. Një gjë duhet ta dish ti dhe unë do ta them. Po, thuje. E ke vendosur veten në një pozicion shumë të keq. Të vras me një fare. Absolutisht, për kokë fëmijëve ja. Ore, jo tani, jo. E ke vendosur kur i ke bërë ISO atëherë. Po, i bëra ISO, për to e kam vendosur. Një sekond. Kam qenë budalla. E pranoj unë shok. Për tjerë nuk ma ha fare mu, valla. Bo, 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 na u ça inboxi tani. A, tash inboxi ka punë inboxi. Ashtu, tani, unë ti them vetëm kaq, në pozicionin që ti je vendosur, si ushtar i Semit, ke bërë gabim. Po kam bërë, vlla, unë e pranoj. Unë çfarë po them, kam çfarë që them, që edhe mbrëm ta thash. Ky ka qenë gabim. E po, jo gabim, po super gabim. E dyta, ke bërë gabim, e di pse ke bërë gabim, o? Sepse është një listë shumë e gjatë. Dhe atij nuk i del koha të merret me të gjithë listën. Jo, e shumë e gjatë dhe më futi mu si ushtar. Ore, dëgjo tani se ta shpjegoj unë se ti s'po e kupton, ore. Tani, Semi ka 100 veta në listë që presin për t'i marrin ndonjë gjë. A, për ta rrë prap. Ore, po s'ka ardhur radha aty, o prit, ti pse u mërzite, ç'pate ti? Jo, s'mërzitem, po e kuptoj unë ku të dalësh ti. O shok, duhet prisje, re. Jo, jo, nuk presëm. Nuk Po, pres, mirë, mo, po, unë rregull. sepse- E, jo, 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 jo. Mirë. Profesor, mos e kalo me shaka se mu po më Po e kaloj sepse nuk Jo, dua ta mu po më kaloj grytet në dhe barku, po më grytet dhe barku. Ama me sa herë kam shkruajt privat. Ku kemi fol? Ë, përpara por, më ke shkruajtur për këto gjëra që jo, do. Sa herë kam thënë fal. Më fal, më ke thënë, për atë pjesë nuk e Jo, për çfarë ta kam thënë? Po më ngryt dhe barku, o shok. Më ngryt dhe barku për kokë fëmijëve, më ngryt dhe barku, o vlla. Se nuk po menoja gjë tjetër fare. Prap të kërkoja falje ty pavarësisht se çfarë mund të jetë ky, po prap isha borxhli ndaj teje o shok. Se të kam sha familjen o miku. Ore, jo vetëm ti je borxhli ndaj meje, ore, po po ta them edhe një herë tjetër. Që tek Balli, që tek Rezarti, që tek Klajt Kurti, që tek Mojsiu. Të tjerë nuk e di se çka ka bo. Po flas për vetëm ty. Te çdo person që më ka sharë mua, karshi meje jeni borxhli. Pjesa më e madhe, o klon, po ta them unë, edhe ta dëgjojnë gjithë gjorë edhe ti Semi Dubajt se mos je duke na dëgjuar. Pjesa më e madhe, or ti Sem, Sem djali, se s'po të them gjë tjetër, po Sem djali, pjesa më e madhe që na kanë sharë, o zotri, herë se kur na shante ndonjëri, ty të binte rruga hidhje ndonjë karamele, dhe atyre ju dukej se ti hodhe karamelen se na shave ne. Fiks. Dhe e bën si stil, hajde shajmë të tjerët, i fërkojmë koqet Samit, Dhe dali mirë Sami na paguan. Dhe me dashje pa dashje, na kanë sharë kot. Kështu që ke bërë gabim në këtë pikë. E di dhe veti që ke bërë gabim. Ti duhet të mbyllësh rubinetin. Jo vetëm ta hapësh ti, edhe të lesh një 2-3 veta aty te rubineti ti i ki ujë gjithandej. Mbylle çik rubinetin ti, se po na shkakton probleme ne të tjerët këtej tutje. Edhe të ftoj të vish të takohemi të sqaroj muhabetin nga afër. Se unë nuk mbushet mendja që ti i ke bërë këto gjëra. Hajde takohemi, flasim. Po si edhe s'mbushet mendja ti, e shikoj mesazhet. Ore mesazhet i shikoj unë. Po unë rrugë, unë rrugë si gjithë mesazhet, ke me numër me gjithë me video. Nuk e di. Unë po të them ja ku e ke. Ti thu s'mbushet mendja, si s'u mbush ka mendja, ja ku e ke. Ja. Ta nxjerrë mirë se dosha se pe mirë. Ja ku e ke. Shoku, ja. Ti bi dhe privat po desho. Ja. Po mirë, Klon. Po, po bëjmë ta pyetje. Se... Tani se bëjmë muhabetin tani. Po e mo, po sikur po një. Po sikur të ishte përgjigjur pozitivisht për shpinë ai. Kush? Asnjëherë. Unë prap do ta thoja ty, nuk e maja ma. Për ne të kam kërku falje vetëm ty. Se e kam parë, të kam, të kam vlerësu mrapa. Të drejtën unë. Për ne të kam, të kërkoja falje mirë. Pse të kërkoja falje unë ty privat? Për çfarë arsye? Ku të shajta, o shok? Po se më ke rënë qafë, ore. Ti edhe ti e di që më ke, edhe di, e di që më ke rënë qafë kot. Po të kam rënë, vlla. E di, nuk e maja, jo, jo, nuk e maja o, o klon, e di që më ke rënë qafë kot. Po. Edhe nuk më ke kërkuar falje as për frikë as për gjë. Jo, as për frikë, po, s'po ta them ore, po, ore, ti ke ti ke thënë kështu. Po mirë, vlla ke thënë ti. Po sikur të më shaj njëri mua kot si të shava unë këtë. Po, nuk shkon. Po, po, ah, ti më kërkon falje. Fiks. Atë moment ku kemi fol telefon që thash që të provoj që kishe prindit që të ardhën nga Shqipëria që thash, po, po. Kurse ai që flas me ty them unë them që the o klon mos e vrit menjen, atë kujtohet se kemi viva voce. Po, po, sepse po. i e ndjeje vetën moral o shoku. Thash ça më boni ky njeri mu. Hë, tani e klon unë ça më boni ky njeri. Në situatën që ti ke qenë, ka qenë shumë situatë jo pozitive, edhe tani që ti ue e pranoj që s'ka qenë pozitive. Atë kujtohet, atë kujtohet ça lloj intrige të boni mos hyje me kaprollin boje lojën. Pse kanë hyrë me kaprollin këta? Po si s'ka hyrë me kaprollin e? Si s'ka hyrë me kaprollin e? Ja ardhi. O profesor, ça bone? Ku jam o koze? A je mirë? O klon, ça bone vllai? Mirë, kush je? Këtë jetën e gjatë. Rrafsh fare. Or mos ju prisha punën, është jeni tu bu muhabet. Jo kemi muhabet serioz. Kemi një kështu një diskutim me kozak, ti po hyre në këtë mes dihet si do qëndrosh të flasësh, kështu që ti e di. Jo, fakt është edhe mesazhi. Ma thuaj herë, hajde. Është edhe mesazhi Kozaku që thotë da shaj Kozaku për mu thot se i ka sha familjen. Po dhe janë nxjerr unë. Ça ka? Kush është? Ça, ça ka në? Pse s'e di ti? Jo, s'e di. Ti ta kuptosh ti. Se do se s'e di ti. A Po, ti do do të të kushove me profesorin unë? Po. Bravo. Mu baba Sami, se të shehoqa mbi emrin tim unë dhe shevuna kloni Dubai. Gjoje me vëmendje ti. Me pru 15.000 euro, i mota të blej dhe i shpi të shaj gjithë me radhë vipa të do t'jem vetëm mu këtu. tha. Po, po, në faktume, ja ku i ke. Po kozak jam për të thella, po jo mua, nuk nuk janë për ty këto. S'janë për ty. Bëjna një kështu me stresin ose me noizin, nuk janë për ty, janë të thella, po ja. plakut. Apo vjen drejtare, të të, a, a duket mirë? Lype i thot, po, po, duket, duket. Më kush e profi, thot. Ka dhe tjetër, ma ke parasysh profesori, për ta nxjerrë kozak, që ta kuptosh ti, se është edhe mesazhi jo tu, po do ta nxjerr ditë tjetër e sonte. Do ta shaj, do ta shaj kozaku, thot se i ka sha familja, thot. Ja ku i ke. Për besë, nëse ma, ma rregullon profesorin, ta kam shumë për nder. Po pra, do më thonë, o braçe, unë jam i penduri i publikut. I penduri. Ja, ja, i kërkoj besë, shumë, jam i penduri i publikut, do të të vaj. I, i... Kështu, kështu e kozak. Mirë, vllai, mirë. O klon, A vlla. Kaq kishe mesazhe për mua, kishte me. Kaq e mesazhe për ty shoku im. Dash merre si dush për mu, dash se unë të kërkoj edhe një herë ndjesë, para publikut jam i pendur, të kam rënë qafë, të kam sha familjen, pa m'bo gjo vllai. Okej, në rregull. E e kuptoj Dash ma situatën fal, tënde. dash mos ma fal, dash më shaj, dash mos më shaj, unë Jo, i thash, jo, unë i nuk thash shaj, unë edhe nuk tu, shaj. ju kërkoj ndjes. Nuk shaj njeri, unë E di, e unë di për ne të kam vlerësu, për ne të kam vlerësu, Po, jo, profesor, nuk shaj njeri. vetëm një arsye që i kam qenë borxhli ndaj teje, sepse ku të kam sha, të kam prek atje ku s'është për të prekur, ti nuk ma ke kthy siç ja ke kthy tjerëve. Dhe për ato, Po jo, është. jo ta them drejtën, për Po të nuk- kam nuk- vlerësuar dhe edhe më gryn të barku mu. Ore, e vetmja gjë që situata dhe ky shteti ku ndodhet e nuk del dot nga shteti. Dhe, Jo se nuk dal dot me kështu ore, me kamione me pasaport false, po kur të iki Ore, do të iki kuptoj. me pasaportën time. E kuptoj. Dhe kjo gjë më ka bërë që mos t'i jap gojës shumë sepse po i dhe gojës duhet t'i mbash ato që thua. Dhe janë problemet mia personale Fiks për të fare. kaluar. Gjithsesi, Po, Kozak. unë do flas pak Simulacion edhe vaj. me Semin, edhe ta shikoj se çka ka për të thënë edhe ai e klon se tani duhet Jo, t'i dëgjoj ti të dy merr si palët. dush, ai, unë e di që do thoj. Ai mund të thoj kështu, se unë ta nxjerr edhe me video, e pe veti, se këto se pa. Po. Ai di çfarë do thoj ai, ato të mund çfarë do thoj ai. Prit të nxjerrim mesazh tjetër unë. I Po sekondë qa të bëhet fjalën, ju lutëm shumë. Në qofë se mune me pyet. Ja ta shpjegoj kloni se ky Ai, po ai Semi jon më ka pagu lek mu për të sha publikun. A i ke marrë lek ti? Po, po, normale që e ka marrë, e pranoj unë. Ja, të nxjerri tjetër. Gjoje, shikoni që... Kam shumë, orë nuk marrë mesazhe do vlla. Kam qenë ushtar i betu me ti unë. Shikoj. Shi që thot. e A lexoni mirë për ta kthej kamerën dyshe? Prit. unë nuk shoh jo, kot edhe me syze, bëj Një sikur sekond. shikoj po. Ha, a lexohet mirë. Si si thot? Lere për sot, thot. Lere për sot, thot, mos u merr me ato, mos deltë se po na shan. Lere të kalojnë disa ditë, pastaj i gjujmë përsëri. Si do qoftë do ta degjeneroj Kozaku, është Kozaku këtu. Do ta degjeneroj Kozaku se i ka shajt gruan shtatzane, e kuptohet që është nga unë. Kush më ka shtajt kur shtatzane mu? Për Gucin pra, ku shajti ti me Gucin? Tha mu, tha O, lere. o, Kozak, po ti këtu edhe ty të doli emri? Po po, janë gjithë emra këtu. Këtu janë gjithë emra. Kurse për të tjerët aty i lum vetëm i gjë, pa ja them kështu burnore, për kokë fëmijëve. I lum se se nuk e kam i gjizur, ku më merrte në telefon. Të gjithë ata që i hyjnë me këto, pa përmend emra, se ata i dy vetë, s'ka nevojë. Gjithë i ka bërë legen ai. Po e i lum se nuk i kam i gjizu. I lum. Ktu është gabimi im. Kjo është. Se unë ku shaje njerëzit, mu më shashin familjen. E, Do pse i prishe këto relata ti? Po e prishen relatat unë, dhe di ti pse? Sepse tha kështu ky o ti Kozak Braçi. Tha kështu. I pru 15.000 euro mu ki që atë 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 transparencë ti ta them unë të fare. Se dhe Gofondi që erdhi, erdhi Laçani e hapa me kunjun. Gofondi që udhi Laçani i pari 80 euro. Ja Laçani këtu. Tha kështu tha, do të blej shtëpi tha merri marr tha ti jem vetëm unë TikTok. Marr. Si si tha? Ble, do të blej shtëpi o vlla. Merri marr, Jo. do të blej vetëm unë TikTok. O Klon, Ha. Se di, Është ngele ti- vetëm diskutuar kjo. ti 15.000 eshin për të marrë e ke marrë. Po, e mora. Me qa thu ti? Po, jo, e kam Se fituar unë- tu, vlla, e kam fituar tu. Do me thonë, do me thonë, si që ke fol ti me ta në privat, me Semin kam fol një unë, kur i kam këtë bisedë, kur s'kam fol për kanë, E, kur po ti s'kam nuk e bën më lës, vete. jo, le të qenë kuptoj, po ti se lës rolin tim. Jo, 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 problemi, e di, di, normal. E, Ja. e, që nuk, nuk kam kalu vetë unë edhe e ka pa që unë s'kaloj aty dhe kena bë më bet me ta. Bravo. Ama di me thonë një unë- gjë unë që nuk bëj- unë që kam unë nuk fol në bëj privat me ta, ngelet në privat. Unë Dhe nuk bëj problemi ndjeva. që ndrosin, në qofë se unë i tham profesorit shok, unë me profesorin edhe shprehem. Unë edhe e shaj dikan me profesorin. Unë i tham profesorit shiva filen pill, po i tham profesorit se e kam shok. Edhe në qofë se ai ty të hap si shok, ti mos ja shit bisedën, në qofë se Jo, jo, ja keni qit shanë vetëm për ja shok, qit bisedën se nuk me thot muaj pederast, e nuk me thot muaj që si e jap për Jo, jam prishur pazar këtë këtë, e kupton ti, Kam Laçian. vetë fëmijët e mi unë, i kam djalë 25 vjeç. po pra janë prish, po. E, bravo. Nuk nuk të bi Gjithse- qafun, as të shaj, as të Gjithsesi, këndoj. Do të thotë ti o- marrë ushtar, o- mo. Do të thotë ma ushtar, më shfrytëzon. Deri në pikë fundit. Do më thënë mund të shahet familja për Laçanin, Laçani kalon aty dhe nuk thot asnjë Po të kishte dhënë prap lek, më tregoi Jean dietën, të kishte dhënë prap lek, asi kishte më. Jo, tash do pranoje se ai ishte gati të kishte prap, po tash s'pranoj më. Sepse ja, e ndjej vetëm shumë fajtor. E ndjej vetëm fajtor, për ne i kam shkruajt i burrit edhe gjithë, dhe ndjej gjithë me sa. Një sekond se kemi telefonat shumë serioze. Përshëndetje, si kaluat? O, babalja. O, babalja, pala bëj. Përshëndetje bëj Kozakut, Laçanit dhe kush ishte tjetër? Edhe kloni. O babali, Fala e bëj gjithë. Çfarë bëni, si jeni, si kaluat? Mirë. Ku je o babale kardere, ku je? Çuna dhe goca që të bëjnë të fala pa fund. Të fala ju bëj të gjithëve, Zoti ju ruaj për kokë të plakës, rëndet në çfarë bën, gjellana vana madhe, se a bëti për qas, ka kër lekë dhe bam, s'do bësh këtë gjë vëlla. E drejtë, ashtu është. E kuptoni vetë ju. Ha, çfarë po bëni? Jeni mirë jeni jo? Mirë, më mirë. Mirë o babali, mirë veç të rujt Zoti, inshallah sa ma shpejt live, se jashtë asë Inshallah del sa më shpejt. Mos e ruj karin e kohë. Po Leoni forte, ku je babali? Me qa, me qa e keni, e vëlla? E kemi mua. Me qa e kemi, sako, se kanë harruar. Qa drimi e u Kozaku? Hajde bra, hajde, hajde bra, ku je, e, ku je të thot live, bur? Ore u bë baba për herë të dytë kozje, të thashë. E, ore pa jo, qa u bë, don? Ha? Një sekond, ma thuaj prap. Por e u bë. Po u bë. Edhe kështu. Unë gota, bani ftesë, unë këtu nuk jam eni që bani, unë nuk jam për me dash gjyqet e miletit, po në qofë se unë di Unë ja qita se e boj vetëm për t'ja qitë. Na nxori tabelën kjo. valla. No, no, ti e di vetë zemra, po s'ja vlen apo. Jo, për mu ja vlen shumë. Ja vlen shumë se kam qenë ushtar, ma sha familja mu. Po vetë ke pranu? Bravo. Po të themo, mi qomë më 20 mise me rëpë, shpije dalë me shitap në vdekshën në rëpë. Po themo, mi qomë mu... Prema, ama Ja, të jetojnë, thot Kozaku. Ore, babaja pas ka dëgjuar gjithë muhabetin ore. Rëtë të shpije, O, Klori, rëtë të shpije. O zotën, unë po ta tham, unë unë jo tham çdo faqe po, unë jo o, tham faqe Klori, po që biu mund të nesër. kamerës të iki, unë e shoku. O, o Laçan, një sekond. Po, më fal. Kloni, Dale se i pas kam. aja të mbaroj, po qa keti, të mbaroj interesi të tash edhe, po thu që më ka paguar semi, qa dhe më bete? Po, e më ka pagu për të sha, për të shajë profesorin, e kupton ti? Për të shajë gjithë njerëzit vipat e TikTokut. E po mirë që ka paguar dhe ti ke sharë ti në qifër, e kupton, e ke bërë ti gabime. Po, jo, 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 po gabimin Po qa e ke kam bërë ti, bërë. po të marrë që qa hapën ti? Jo, jo, e gabimin e kam bërë unë, po jam i penduar i popullit tash, po, është, E, e, ke e, ti pagu. për jashtë qa do famë ti e. Liri Jo, për jo, jashtë të nuk bani ka. legera të rrugë dhe latë nam. Nuk du famë. Është Laçan, qetësohet kam vëlla. Po i ke po Qetësohu, që baba. po O, baba, qetësohu, Qa ke? Qetësohu. qetësohu shumë. A e ke shok profesorin? E ke shok Po, profesorin? rri, vëlla, që Ore qetësohu, vëlla. Va, pi kjo nga kjo situatë çuna se mos më takon Olaçiano profesori, Dhe ka ti klon babale, po babale ka, a- ka shok profesorin. Qetësohu. Ti kjo se a kupton nuk më takon. Qetësohu, ç'ke ti vëlla? Ika o prof, o klon, Olaçiano, ika ju Alo, është mirë. Jo, qa, po. Qetësohu, ore peshka që ndale ta shoh, qetësohu, ore, qetësohu, qetësohu. Babale ja fut kot një herë, pa lidhje. Ja, shpërndani, Era është këtu, Reni është këtu, Tegu është këtu, Orialdo është këtu, A, Kemi Tiraz. është këtu, Anisa është këtu, Bani Tropojan është këtu, Erdha, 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 erdha. Anisa. E. Reni, Tego. Shifni, shifni, sqaruni vetë gjanat, klon, ciao, të rujtë zoti, profe, babale, folemi pa babale. Ciao. Fala po jo, fala për gjithë, fala e ciao. Emiliano, Merlindo është këtu, Krasniqi është këtu. Fala Merlindos, fala Krasniqit. Vi Krasniqi në e motër. Të gjithë janë këtu, të gjithë janë këtu. Më ngoj, më ngoj shumë veta, profesor, nuk janë gjithë, po nejse, marin kraj. Do më marrësh pra për 10 minuta, më merr dot. Pse? Po, që t'i organizoj këta. Po të marrë, të marrë, nuk e të marrë, po ja 3, 4, 5, më në telefon. Më merr për 10 minuta fiks. E, mirë, hajde, çao. Çao. Edhe që thotë profesor Babale bori gabim je, po nuk ja ktheva, sepse je shoku jot. Po po ta them ty që t'ja thush ti përgjithsesi inshallah Zoti e nxjerr nga burgu. Ai është shoku jot. Edhe qofse të ka shok do të kishe mbrojt, sepse unë me vërtet jam i penduar që të kam shajt ty, të, ty të kam kërku falje. Ke parasysh? Ore, këtë s'po e kuptoj unë që jam këtu, ta kuptoj babalja që është atje. Po po jo, ja fal unë babale se Unë tani, ore, unë tani do i çik live me me Semin e do ta pyes për ca gjëra live. Bravo, e live ti edhe Shikojmë çka ka, shikojmë çka ka për të thënë ai, edhe Bravo. pastaj do i pa Ai prapë ai bashkë. e di çfarë do thoj? Jo me të keqe vllai nuk është kështu. Ta them unë. Nuk e di, ja, Po, po, ja pse- të shikojmë, do do Po, hy pse- pak, do pse- ta do pse ta ja ke do pak më shkruajtur? ndaj. Jo, jo, thuj pse ja ke shkruajtur. Për çfarë? Arsyeja. Nuk e di, ja tani do ta pyes. Bravo. Edhe Edhe ta thot vetë arsyen. Po çon ai çoni pak live-in Semit, na vi pak në live Semin nëse e Ta ka thot mundësi. vetë arsyen ai. Okej, në rregull do, do hy pak me Semin edhe do vi prapë. Okej, këtu jam. Haj, Okej, ciao. haj.